Nëse gjykata vendos apet ndryshe, kam nashti me bo vetë gjyqësi se nuk kalon. Tash më vjen keq, po nash merret si kërcënim. Ju mënu me gjithë marrëveshje, s'kemi mujtë, kemi lanë gjykata, so gjykata që ta merret. E ka dërgu një person, një ish komandant. Shikues të Insajderit, ndodhemi në Zllatar të Prishtinës. Tu kemi marrë për ta realizuar një intervistë me Selim Musën, personi i cili është në një kontekst gjyqësor me Ilir Shellovën dhe Muj Plakollën. Zotri Musa po pretendon që Ilir Shellova kundërligjshëm ja ka uzurpuar një ari tokë. Të lutem, a mund të na shpjegoni fillesat e kësaj problematike? Po dikon ka 2010 e këna ble këtë pronë prej një fshatorit këto, po qysh para 3 vite, ne këna për këty tokën qysh u kon atëre me përmes gjykatës, jo përmes në atë kohë, kurse para 3 vite këna pastru këtë vend, një person të ka orë gjese, jem të dëmë të pronën e tina. Nikoma për para Muj Plakolli ka thonë që është shtëpia e ti. Qysh po do këtë kjo shtëpia, këto është në tokë tonë. E këna lutë për marrëveshje, thjesht mos me rëzo shtëpi, si jem për me rëzo shtëpi, edhe sulejmë rumo, edhe këna lonë atë punë kur mas një kohë, para 3 vjetë dhe mas një kohë që s'kësha qenë këto, e kum po që jo marrë me vizitu thjesht mos për mushin me betorina ose diçka, dhe e kum po që e kish punu dikush, kish marru një mërë këto, kish marru një restoran, apo që apo dione atëherë, se kum di çka është. Edhe tani e kena qitë në gjë që e kena bo një padi civile, kur ka vazhdu 3 vjetë. Për një mas, 3 vjetë, është në mesadi nuk shkën që ka shku. Por fatkeqësisht u shku. Edhe epilogu është i qasoj gjykate që gjëja se vendimi është toka është e jotja, por nuk ka rrezik për tjetër se. Kështu pelom është qaq i pakuptueshëm për mua, s'jam jurist, po është i pakuptueshëm. A mund të më thuash nëse keni pasur ndonjë kontakt paraprakesh që keni mujt me u marrë vesh, që shtejme në gjuhën popullore gojarisht, me personat në fjalë edhe mos më shku çështja në për gjykata? Po, edhe me Mujin Plakollën, po edhe me këtë Ilir Shellovën, edhe me ata. Muj Plakolli sulejmë në më korë, Ilir Shellova, kër e ka kuptu se kush jena, e ka dërgu një person, një ish komandant luftës edhe ardhë, ja kum qitë pikat, edhe në gjatë marrëveshjes ka qenë 70 cm, deri ku e ka nëzonë, 70 cm, për respekt që e kam për atë komandonë, i thaj 1 metër, okej, 1 metër, edhe i knalon 1 metër. Jem ardhë nesërmen me ardhë Iliri me mi vendos pikat. Gjeodet, i kna vendos pikat, kur e po se qka është, tha jo, tha nuk pe duhet. Unë tha pe duhet dhe manat. Tha nuk pe regullojmë punën, tha qështu. Tash edhe do i ke marrëveshje, edhe s'do i ke me pagu, po edhe do i ke ku do i ke aji, jo ku do i shone tash. Nëse me legjë është toka e shajt, nëse gjykata thët që është toka e shajt, pruna është e shajt, pruna jote, atëherë pëmbrojmë edhe na. Selim, për t'ju kthyer pak fillimit, a mund të thuash më saktë për sa metra katror keni paguar fillimisht, edhe për sa është duke u diskutuar, tash është vënë diskutim kjo betejë apo dhe kushtimisht me zotrin fjalë? 23 orë 60 metra janë krejt. Po. Une s'pa du pa dosht me që i kam na pikuj e kum ble, sa ai është për mua është këtë në rregull ai që i kena ble, s'kena pas kur asnjë fjalë me to. 23 orë 60 metra këto janë dikon afërsisht 1 orë. Po tash, nuk është problemi 1 orë se 100 metra katror, po është problemi i pozicionit se qysh do këtë këto. Pozicioni 1 orë këto aje ka morë para komplet. Para, do më homë kryet rrugës. Se me morë 1 orë atje, nuk është 1 orë këto. Pa morë parasysh 1 orë atje, 1 orë këto e 100 metra do të mi pagu kështë e mërë, se është toka jam, është në rregull ajo punë po.
Problemi është që këtu e kanë zonë, lemo që e kanë zonë tokën teme, kanë zonë edhe to komune, kjo si ka krejt pa leje. Po në pse e kom ble këta? Unë e kom ble se e kom po pozicionin e mirë, unë e kom po sa metra gjatësi kom dalje në rrugë, përsa të e kom ble. Se kom ble unë me mjell patate, as speca këtu. Po tash ma kur ma nëzër rrugën atëherë e këti qa me bo? Po. Tash me qëto veprime, njëve përdojnë me nashti me bo veçgjytësi. Kur janë taksa paguesi që ti venë, edhe qaj gjystore, apo ex-gjystore tjetër, se kom personale me kërkën, ata pagun për taksave të mija, po dhe të vendosin drejt edhe për mu. Mësë më lo me bo veçgjytësi mua. Se në token nuk e lo. Se do të me shfridzu token teme për biznes, me fitu dikush në tokë teme. Pa, a komon me qera, jo. A përfitojnë në diçka, jo. Që 3 vjetë, to jam për gjikata, so kom pagu avokat, so kom pagu padi, so kom pagu, çfarë kohë më ka hup mua, so kom hup punën e. Më tej, qka pritet ndodhë, qysh do të veproni si familje? Nese, na, këna me quni shkollë ma nashtë, qëtë procedurë për mes gjyqit. Por deri sa ka gjyq, që mu i me njek, kina me njek. Po nëse gjykata vendos, apet ndryshe, kam nashti me bo veçgjytësi se nuk jalo. Tash më vjen keq, po nash merret si kërcënim. Nash të morën se pa një mënyrë po tham se qyshtat po aplikoj fortun e letë marr. Tash, a mundesh më na tregu fiks që ato që u ardhë dhe ka po eksperti gjeodezis, zotri Luta, i cili ja ka cekur, ja ka fiksuar pikat ku i keni, nëse munden edhe përmes kamerës që operatori jonë do t'ju shoqëroj. Që kjo pikat ta afrohemi sakt, mund vazhdoni edhe t'ju ndjekim edhe me pamjet, na sqaroni sakt se për çka saktësisht bëhet fjalë. Që kjo pikat qëto? Ja ku është? Këto. Që kjo është në tonë. Që të ku është edhe një garë që ka po dikush për para. A i ka thonë dej qëto tamt, jo. Dej qëto është tatina, kujshis, ma ato s'kam problem. Qërë kë? Qëto. Vazhdan ka kjo stubi i kësoj shtëpis këto. Komplet, gjysa e shtëpis është në tokë tonë. Që kjo pjesa. Vazhdan që kështu drejt. Jo kështu që shpelipaj, po kështu drejt. Edhe vjen deri komplet e kalon këtë shpinë për mes, edhe vjen mund mes e restoranit. Gjodeti. Mund mes që ati restoranit poshtë, ato që ka marru tash, mund mes është pika. Okej. Edhe tani vazhdojnë kështu drejt, anena, edhe tani është komunës. Po tash, nëse vjen dikosh ku e parkojnë e kerrin para dyrët mija, ma nëzën mu 1 metër katror të dyrët mrena tem, edhe mi nëzën 20 metra katror para dere, janë shumë të vleshme se s'kam ka dal. Po, sa. Nuk është problemi, ma kanë zonë mu 5 metra katror. Po është problemi që ma ka bloku qatë pjesën edhe me dollë atje. Sa i mundet ma onë ekipi në olti. Gjatë kësaj kohë, zotë Selim, ata është komunë pa leje që ka marrë. Ju kuptaj, edhe me komunën jemi në kontakt, edhe me palit të gjitha që përmenden, por me kuptu ma thjesht edhe për publiku, qka u konë përgjigja ti? Nuk ja ulëshaj, apo qka? Jo, për ati qysh është puna. Ai thjesht ka dasht. Me bot vetën në fillim me forcë. Në fillim me forcë. Zdo t'i herë gjeja se kom ditë, për budallaki një mënyrë, thujnë shqiptarë. Së t'i herë, tha jo, unë tha nuk pedu këta se në keq interpret, në e murë si ligësi atë mirësjelljen. E keq përdori mirësjelljen tonë. Në fillim e kom thonë, që e kënë zonë paguje edhe im në regull. A mështë më nga të regu sa vlera? Nuk e di, se di sa shkën këtë. Se i komonë, o nuk pëdu, e kënë zonë. Tash, kërë thëjmë na, shqiptarët besh me derë më janë zonë. Për që e kanë zonë, tash për janë zonë besh me derë për me paguaj ekstrem shtrejt. S'kom dosh me përfitu. I komonë, so shkën në qitari, qëto, paguje. Jo tash s'pedu me pagu, se kom zonë, po pedu deri këto. Po s'pedon deri këto se këta është tem, nuk mujmë ta lonë në deri këto. Edhe unë e kom dërpej. Pedu deri këto pa pagu kur gja? Po, tani pa pagu kur gja. Po problemi është që tash mi dhonë $1 milion se nuk e merr as 1 metër. I kom thonë se ma ke keq përdor mirësinë që i kom pas ndaj teje. Ma ke keq përdor, edhe s'po du tash. E kom shtinë gjykatë mo, ti, ke kimi lëshu. Qëto gjykata,
a janë të punu me ndonë drejtësi, apo janë të punu me vazhgit punë dhe me shti njerëzit në vetë gjytësi. Unë tash, është të pregadit një padi për shkollë më naltë, se ato, unë e kësha po thirrja që vendas një drejt. Vendas një drejt, kur i keni faktet, i keni kërku vetë faktet. Vetë njerëz, institucionet shtetënore e ndollë, që i ka kërku gjyqtarja, edhe mos me vendos në favor të amin, atëherë, unë e menaj që gjyqtarja do të më njës penalisht për qëtë punë. Do të më pas padi penale për diku, ose komision disciplinor, ose diçka se. Kur vetë për i kërkan ti, që ato institucionet që janë të pranume, edhe janë kredibile, që dim gjyqësia është, prokuroria është komuna, inspekcioni komunal, po dalë ka vërtetu që e paleje, katastri, gjeodezia e Kosovës, katastri, plus komuna, kejt janë vërtetume që i ka bo që to, edhe me morë një vendim jo në favor të amin, në favor tino, që farë komendi do të me dhonë ma shumë. Por për të qenë sa më të sakt dhe sa më korrekt në këtë raportim, ne do të kontaktojmë personalisht edhe zotrin Shilova, të shohim se çka do të na thot ai lidhur me këto pretendime të familjes Musa. Alo, përshëndetje, po flas me zotrin Ilie Shilova? Po. I nderuar, jam Donjeta, gazetare prej Insajderit. Apo më dëgjon? Po ju telefonaj tani eksaktësisht prej tokës këtu në Zllatar. Neve na kanë telefonu familja Musa, dhe cilët po pretendojnë që ju keni uzurpuar një ari tokë. Cila është e vërteta e këtij rasti? Jo, kjo është ma herët, këto prona e konë ma herët për i pronorve tjerë. Ata kam blejë që ashtu, para një, dikon 20 vjetë, unë e kom blejë në qatë pozicion njëjtë, para një 3-4 vjetë, edhe kështu që tash kem lëndën gjëtë që është vendosë gjyqi që ashtu e dajnë. A mund të më thuash se zotri Musa, Selim Musa më sakt, më tha që paraprakisht për rastë të kalon në për seanca gjyqësore, keni tentuar të merreni vesh njëri me tjetrin, por ju keni hequr dorë momenti kur gjeodeti ka dalë në vendin e ngjarjes dhe i ka vendosur pikat, duke thënë që nuk doni të shkoni tutje me marrëveshje, në kuptimin që a qëndrojnë tokë. Unë e mënu, edhe pavarësisht që i mënu me gjithë marrëveshje, s'kemi mujtë që kemi lënë gjykatës ose gjykata që ta merr vendimin. Në vendimin e fundit të gjykatës thuhet që masa e përkohshme realisht është vendosur në favor të juaj, po them kështu kushtimisht. A dje deri sa ka me zgjat kjo masë edhe a keni me vazhdu ju ende me këto punime që oni për i shok këtu në vend të ngjarjes? Se ndoshta më vonë gjykata mund vendos me një vendim tjetër për këtë po e them. Dëgjoj. Punimet ju në kanë atë, se aty bëhet fjallë për një shtëpi me bloka që është. Ajo shtëpi është ndërtuar para 20 vite, edhe kështu që ajo unë kur e kom blej qashtu. Edhe na e kemi lënë gjykatës me marrë vendimin për ata. Kjo është pyetje për një gjysari, unë e ku mënu me gjetë marrëveshje, s'kem mujt me gjetë marrëveshje, unë e kom thonë që në qoftë se gjojnë marrëveshje, po gjojnë një marrëveshje drejt, edhe s'ku mujt me gjetë marrëveshje, ka vazhdu lënda në gjyq, edhe gjykata le ta merr vendimin. Që do si qëtë? Po, edhe diçka tjetër nga dokumentet që ne i posedojmë, shihet që edhe një pjesë ashtu i takon komunës Prishtinës dhe që komuna drejtoria përkohëse e ka konfirmuar që ju jeni duke ose keni ndërtuar pa leje. A qëndron kjo? Është ma sakt kjo pjesa e terasës që më shpjeguan mu. Po. Ato ndërtime janë ndërtime po do të thotë gjysmëti, edhe komuna Prishtinës atë jo veç atë po e pjesa vazhdon pej Prishtinës, se dej ato pjesë sa i përket hapësira publike, ato janë shfrytëzim, kur do që t'i bëjnë komunës, komuna i merr. Ato veç janë pjesë gjelbëruse. Pra po më thënë edhe përkundër që keni ndërtuar, momentet që komuna do t'ju kërkoj, ju e rrëzoni atë pjesë, apo e kuptoj sakt? Po jo, ato komuna, dëgjoj tash do si gazetare mos mi përdi këto sene. Sa i përket komunës, janë inspekcioni, janë komuna që merren në atë pjesë. Në qoftë se jetë marrë me ky Musa, kush është ai që ka kërku prej teje, por pronën që kem kontest, është
pjesë tjetër. Po, në po të kuptoja, ma në duna me qenë korekte, së unë i kam gjitha dokumentet në dorë dhe duna me i trajtu nga gjitha palët. Për këto është detyre jam ju pyte dhe juve, a keni ndërtu edhe në tokë të komunës? Apo kuptojnë është legjitime më ta bo këtë pytje? Dëgjoj, në tokë të komunës, unë nuk kom ndërtu, unë qashtu qysh është e pjesë atë, unë qashtu i kom bleja para hapsire, aty është një kontest e megjës, që ka megjës, aja megjë, s'kemi mujtë me gjithë marrëveshje, na është shku në gjykatë dhe që ka që tërsen së fatë. Në rregull, atëherë faleminderit shumë për përgjigjësimin tuaj.